Joel Abame, reja nga Korça që prej vitesh jeton e punon në Amerikë e Angli, është përzgjedhur nga Forbes në listën prestigjioze 30 Under 30, si një nga 30 të rinj me ndikim të jashtëzakonshëm në botë në fushën e shkencës dhe mjekësisë. Korçaria është vlerësuar për punën e saj kërkimore në fushën e rigjenerimit të trurit, duke studiuar mekanizmat që çojnë në plakjen e tij dhe mënyrat për trajtimin dhe rigjenerimin neurologjik. Forbes seleksionon 30 talentet më të spikatëra ose më premtuese në disa fusha dhe përgjithësia ime ka qenë në fushën e shkencës edhe shëndetësisë, për punën time kërkimore në fushën e neuroshkencës, ku kam studiuar degenerimin dhe rigjenerimin e trurit, pra cilat janë mekanizmat që shojnë në plakjen e trurit, dhe cilat janë disa nga trajtimet mjekësore dhe diagnozat mjekësore që mund të na ndihmojnë për ta rigjeneruar atë. Një sukses i madh edhe e bukura e saj ose e bukura e këtij suksesit të qenurit në shkencë është një sukses për të gjithë, pra për fushën, për shoqërinë, edhe për Shqipërinë, sepse emri i Shqipërisë mbase në botë njihet më shumë në fushën e artit ose në fushën e sportit, por të qenurit ose të qenurit shqiptare në fushën e shkencës është një krenari e madhe edhe për mua. Mirëpo ka edhe një domethënie edhe për fushën ku unë studioj. Ndërkohë, studiuesja shqiptare po punon edhe për një projekt tjetër të rëndësishëm, këtë herë në fushën e rigjenerimit të zemrës dhe sëmundjeve kardiovaskulare në bashkëpunim me University of Oxford. Projekti im tani është në rigjenerimin e zemrës, pra po punoj në sëmundjet kardiovaskulare, pra në zbulimin e trajtimeve të reja në këtë fushë, dhe jam duke bashkëpunuar me Universitetin e Oxfordit dhe me një kompani të madhe farmaceutike, pra jemi të dy bashkë, kemi bashkuar forcat tona për të gjetur këto trajtime të reja dhe për të shuar përpara. Në një kohë kur shkenca po ndryshon të ardhmen e njerëzimit, emri një vajze nga Korça po renditet mes më të mirëve në botë. Me sukseset e saj në kërkimin shkencor dhe me vlerësimin nga Forbes, Joel Abame po dëshmon se talenti shqiptar mund të lërë gjurmë të rëndësishme në arenën ndërkombëtare.